Natyrisht se kjo besimin e Amerikës nuk e rekuperon dot më. Përbaton Haxhiun, kryeministri Rama e humbi atë përgjithmonë në momentin që për armët kimike tha një herë po dhe një muaj e gjysmë më pas jo. Kur të thuash një herë po një sekretarit të shtetit apo një vendi çfarë është Amerika dhe pas një muaj e gjysmë ti thuash jo, e para që do të ndodhë në tarmën që ti e ke humbë besimin me një partner të jashtëzakonshëm strategjik. Ajo është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ai besim nuk kthehet më. Dhe ajo që do të ndodhë me Shqipërinë dhe kryeministrin dhe qeverinë e tashme, se kjo kryeministri nuk do të ketë besim më në asnjë mënyrë për vendime të mëdha. Ajo që do kërkohet tash tutje nga kjo qeveri do të thuhet meru me korrupsionin, pse s'ka asnjë të burgosur deri me tash që i keni bërë 100 ditë dhe asnjë nuk është burgosur për korrupsionin. Pse ka vjedhje të votave në Korçë, parim të cilin ke thënë se mbi cilin ke ardhë në pushtet? Heshtje dhe përpjekja për të mbajtur çdo informacion për vete i ka kushtuar shumë Ramës, mendon publicisti kosovar, mik i kryeministrit. Sipas tij, për çështje kaq madhore, Rama duhet të ishte konsultuar me partinë e tij, aleatët e LSI-s, opozitën dhe shoqërinë civile. Por Baton Haxhiu nuk është i kënaqur as me kreun e demokratëve. Zoti Basha është sa ma shpejt që e lëshon pozitën e kryetarit të Partisë Demokratike, i bën derë Shqipërisë edhe Partisë Demokratike. Nuk është njeri edhe kur mundohet ta bëj Sali Berishën, i shterët zani, nuk ka zë. Mendoj që i Sali Berisha personalisht do të mendoj që ta krijoj një opozitë me një lider të ri. Nuk është taj për këtë punë. Ndërsa analisti Artur Zhei nuk beson që Shtetet e Bashkuara të jenë zhgënjur me Shqipërinë, Washingtoni sipas tij nuk kishte si të merrte seriozisht propozimin e Ramës për të zgjidhur çështjen e armëve kimike siriane. Si është e mundur që këtë iniciativë, po themi tani më e parë dhe në distancë, pothuajse romantike të kryeministit Rama për të zgjidhur Shqipëria dhe ai vetë këtë ngërsh të madh ndërkombëtar të dimensioneve planetare, si pala amerikane e ka konsideruar si të mirëqen. Sepse që të zgjidhësh një ngërç planetar apo ndërkombëtar të këtyre dimensioneve, duhet paktën të jesh përveç se një kryeminist i ndritur, duhet të jesh një kryeminist i një vendi që ka mbrapa strukturat të jashtëzakonshme, të cilat mund të përgjigjen kësaj sipërmarrje. Do habitesha që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do habiteshin që ne pas kishim zhgënjur kaq shumë, sepse ne nuk mund të krijojmë iluzione të tilla që të pasojnë në zhgënjime kajtë për masave të mëdha. Qëndrimin kundër të Ben Blushit ndaj kryetarit socialist, Zhei e sheh si zërin publik të një fraksionit të pashpallur brenda Partisë Socialiste. Ne e dimë që mos fshehin kokën si struci që ka një dualizëm ose ka një antagonizëm politik karriere midis këtyre të dyve. Pra, në këtë rast, zoti Blushi është, po themi, zëdhënësi i një fraksioni të pashpallur brenda Partisë Socialiste. Pra, në çdo konjunkturë të caktuar kur pozicionet e zotit Rama do të lëkundeshin apo do të si thuash, do të dilnin në një optikë të keqe, zoti Blushi do të ishte prezant, sepse është, si thuash, alter egoja e tij në Partinë Socialiste. Sipas Artur Zhejit, qëndrimi i Partisë Demokratike është normal për një forcë opozitare. Shkrirja me masën e protestuesve do të kishte ardhur natyrshëm, po analisti, nëse Rama do të kishte thënë po.